Oh, dashamirët e mi, ju rujt Zoti mas pari të tonve. Tërhiqna rrëpsisht për TikTok, nuk muna në me hin live. Harrën ato. Shyqyr e falënderoj Zotin që një marrë vetim, ka po shukryt. Edhe koftë që qështu ndodh, unë s'kam që lypi më në TikTok, nuk jam më e rasimi TikTokut, nuk jam më në po për TikTok. Sohina dhe bona budollë dhe, të më thonë, flishna me njerëzi, poshtësona me njerëzi. Nuk ka TikTok më për Rasim Avdylin, koftë që qështu shkon. Po njëherë kom një tjetër problem, e do të shumë që të ndull masanena. Po, unë s'po them që tërhiqna, po shkak se nuk e di hiç që të ndull jetës, që i ndull jetës. Po ose do të kthejna një rasim normal, tu kesh, tu mënu me ja hidis ditën dikuj, po jo me idhnu dikuj. Jo më shumë me dikën, më poshtërsu me dikën. Shumë një sot dëni, bëj sa bojt në shumë, po unë s'guxoj me bo ato. S'guxoj me një gjendje t'juve, që ishin ju që tash. Pse më ka një tjetër njeri dhe më keni shkatru, ma keni shkatru jetën. Ju jeni që ata se më keni shkëpon që ditë. Edhe ja hongë kësha zemrën. Mos e merrni për me punë të halkut, merrni për me punë të juve. Pse merrni me punë të mia, o djem? Pse e shkruni pa lidhje, hongë kësha zemrën. O pasha Allah e vesh po më dhimni, po më dhimni o të shkret. Merrni vllazit e mi me punë të juve, me familjet juve, mos e merrni me njerëz tjerë. Ju përqafoj me këtë video, ju rujt Zotit e tonve, kur keq për ju mos nisha, kalofshit sa ma mirë. Hajde!